Zonë e zotëri, mirë mbrëma, jam i sërish, në fakt kam të ftuar zotin Shpëti Midrizi. Zotin Midrizi, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kënaqësi të kem sërish, po e filloj direkt me atë që konsiderohet lajmi i bushëm, apo një farë forme, një arritje politike për ju, por që gjithsesi duket një arritje virtuale. Realisht ka rezolutë miratuar? Besoj që për të gjithë është e qartë që miratimi rezolutës për zgjidhjen e çështjes çame ka qenë aksioni më i madh politik i Partisë për Drejtësi Integrim dhe Unitet. Dhe kam kënaqësi të them që nesër kjo rezolut hyn në fletore zyrtare, pra merr fuqi ligjore. Pra do të thotë që më në fund ne kemi një rezolut për zgjidhjen e çështjes çame. Sigurisht që edhe fjala ime më në fund ka brenda një ironi pa kënaqësi goxha të madhe, sepse për çështjen çame, një nga çështjet më të mëdha do të thoja, të çështjes tonë kombëtare, duhet me kohë që jo vetëm që të kishte dosje, dokumenta apo vendime të tilla të parlamentit apo qeverisë shqiptare, por duhet ishte një çështje akoma më tepër e avancuar. Do të them këtu qartësisht që nuk ka ndonjë ekuivok apo ndonjë dyshim, sot ne kemi një rezolut të miratuar, e cila përse përket përmbajtjes saj, do thoja është e njëjta me atë që paraqitëm. Do ta ndjekim, do ta ndjekim atë, por kemi një rezolut të miratuar në vitin 2004. Në kohën kur ju keni 6 muaj që keni hartuar një projekt rezolut, jeni marrë me të, madje keni bërë dhe presion dhe mundshëm politike dhe keni vendosur si kushtëzim aleancat në formacionin politike, votën pro kësaj rezolute. Kur e kuptua se ka një rezolut të miratuar të lidrit? Në memorian, jo vetëm të timin personale, apo të partisë për drejtësi integrim dhe unitet, apo të shoqatës qamëri, apo të thoja të gjithë shqiptarëve, ishte një moment, do thoja, i turpshëm i parlamentit shqiptar, kur në vitin 2004, në seancën plenare të asaj dite, megjithëse kishte një dakordësi nga forca politike, pra kishte kaluar në komisionin e jashtëm, në seancën plenare, në një moment kaotik, u tha që u rrëzua rezoluta, pra nuk kaloi, megjithëse kishte marrë 53 vota plus dhe rreth 44 vota kundra, më falë, 44 vota abstenim, 4 pro dhe 7 nuk kishin votuar. Madje aq e turshë ishte ky deklarimi kryetarit të seancës në atë kohë, saqë gjithë anëtarët e shoqatës çamëria, të cilët ndodheshin dhe kishin rrethuar, do të them, parlamentin shqiptar, u rrahën, u gjakosën. 150 prej tyre përfunduan në komisariat. Kryetari asaj kohe i shoqatës çamëria për 9 muaj ka qenë në ndjekje penale, ashtu siç kemi parë ato skena ku njerëzit ishin të gjakosur. Pra, në këtë moment, edhe për shkak të gjendjes emocionale, por edhe deklarimit të kryetarit parlamentit asaj kohe, u tha që rezoluta u rrëzua. Madje ky ishte edhe momenti i ndryshimit thelbësor të këtij komuniteti që nga shoqat kaluan në parti politike. Dhe padyshim që rezoluta kishte mbet në memorien e çdo njërit prej anëtarëve të komunitetit çam si një gjë e cila duhet realizuar patjetër nga pikpamja emocionale dhe shpirtërore, por sigurisht e mirë kuptuar si një gest politik, pra si një vendim politik i Parlamentit Shqiptar, e cila do të ishte udhërrëfyes për çdo qeveri. Në këtë kuptim, ne kemi jetuar gjithë me përjetimet e asaj seance. Gjatë kohës që ne kishim rreth 2 vjet që punonin për projekt rezolute, unë kam pas vazhdimisht parasysh projekt rezolute në vitin 2004, ka qenë padyshim dhe është një rezolut shumë e mirë, sigurisht që rezoluta e vitit 2012 ka po ato gjëra, por të shkruajtur në mënyrë tjetër apo disa gjëra të theksuara, do thoja, më mirë. Sigurisht gjatë gjithë diskutimeve ne i kemi përjetuar e kemi kujtuar pikërisht këto momente. Unë kam kërkuar personalisht edhe për rekordet që të marrë në parlamentin shqiptar për zhvillimet që ka ndodhur në seancë. Dhe në mënyrë të çuditshme, unë nuk kam gjetur aty as filmime dhe as për çështën e seancës. Gjithë ata që janë deputetë dinë që ne në çdo seancë miratojmë për zyrtarin e seancës së mëpërpashme. Unë nuk kam gjetë vetëm një fletë votimi, e kam parë, madje edhe nga zonë Servet në Medi, e cila kishte në vetvete vetëm një ambiguitet, i cili na e ka sqaruar hetimi parlamentar apo administrativ, që ka bërë kryetarja e parlamentit dhe unë e kam me vete. Gjithë diskutimi ka qenë për problemin e korumit. Kanë qenë 108 veta në sallë, apo kanë qenë 101 veta në sallë. Me 108 veta në sallë, do ishin 55 vota pro, kurse me 101 veta në sallë, sigurisht që me 53 vota ishte miratuar.
Gjithsesi, gjatë diskutimeve në komisionin e jashtëm, Zoti Beja e disponon të këtë fletë, paktën ashtu u shpreh në seancë, në për analet e tia personale. Dhe sigurisht që e paraqitur në këtë mënyrë, ngjalli fillimisht kureshtjen, pastaj sigurisht që u fokusuam atje. Kam pasi moment, do të thoja, reagimi shumë të keq, do të thoja, shumë emotiv më sakt, sepse e imagjinoni se vetëm me çështjen çame dhe vetëm me parlamentin shqiptar mund të ndodhë një gjë e tillë. Mund ndodhë që të kemi vetëm një fletë votimi që qeka në për analet e dikujt, të mungojnë të gjithë rekordet e seancës parlamentare të asaj kohe, gjithë seancës filmohen, është një rekord i hershëm i parlamentit shqiptar, apo mos gjeje për që rëbali. Gjithësësi në momentin e parë, me shumë kujdes, bashkë me deputetin Dashamir Tahiri, ne nuk e quajtëm atë që oqja ka emiratuar, apo ta konsideronim të tjilë. Ne imi dretuar kryetares parlamentit, urgentisht në atë moment, me një shkres, ku ne i kërkonim që të bëjë një jetim administrativ, pse edhe një komisionet i morë parlamentar, sepse imaginoni, pra është rrëtë 9 vjetë që kjo rezolut dhe kjo në të fuqi dhe duhet avancon të përpara tashmës një vendimin parlamentit shqiptar. Dhe pas ti jetimi administrativ të fute në fletoren zyrtare, vetëm atere ajo merë fuqi ligjore, dhe të shpallet në seancën e parë të parlamentit shqiptar. Mas disa kohësh, është bërë një jetim parlamentar, jetim administrativ, do të thoja, janë marë rekordet edhe nga televizionet të ndryshme, dhe ajo që unë duha deklaroj këtu edhe personalisht, është fakti që unë vetë personalisht, kur nuk do të pranoja një projekt rezolut, e cila nuk kishte bindjen time kryesore. Dhe unë po ju them, unë i kam parë rekordet e asaj seance, dhe duke qartësisht që në momentin që votohet madje asa rezoluta çame, kryetari asaj kohe nuk e artikulon dhe dot, po ajo rezoluta, 7 ministrat të cilët kanë qenë sipër, kanë dalë nga sala. Dhe ata që nuk janë sallë, nuk mund të kenë statusin e personit që nuk votojnë. Dhe korëm ka qenë sakt 101 persona dhe me 53 vota pro, kjo rezolut është e miratuar si i vullnet i parlamentit shqiptar. Pra nuk ka asnjë lloj diskutimi, edhe me futjen fletoren zyrtare, që tashmë ne kemi një projekt rezolut. Pra, një rezolut të miratuar. Pra, keni para filmime dhe 7 ministra të qeverisë të tetnano në momentin e votimit janë larguar nga sala. Po. Çfarë do të thotë se e bën 53 vota, korumin i mjaftueshëm për të konsideruar një rezolut e miratuar. Dhe nesër u shprehet hyn në fletoren zyrtare. Po. Sepse do 15 ditë mas sekretare e parlamentit e dërgon. Ky moment sigurisht është moment shumë i rëndësishëm, sepse projekti rezoluta është dhe do të jetë një udhërrëfys për të gjithë qeverinë shqiptare. Për sa i përket tekstit të projektit rezolutës, çdo një që i ka patë dy projekte rezolute do të kuptojë që kjo projekt rezolut e vitit 2004 ka në boshtën e saj, në qëndër të saj, pikërisht ato problematika apo pika që ka dhe rezoluta e vitit 2012. Madje, për dikë që besoj që do të dëgjohej më mirë, unë kam pasur merak shumë të madh në projekt rezolutën e vitit 2012 për të futë në këtë projekt rezolut në mënyrë direkte heqjen e ligjit luftës midis Shqipërisë dhe Greqisë si pikë të veçantë. Ata që e kanë lexuar, do ta lexojnë. Meqense jemi këtu, regjia dua në transmetim në final rezolutën, projekt rezolutën tashmë të mirë që konsiderohet e miratuar të vitit 2004. Dhe më pas e dua tani në transmetim dhe më pas më shikoni duhet kemi edhe projekt rezolutën e 2012-s të zotit Idrizi që të bëjmë krahasim. Megjithsesi, rezolutën tashmë të miratuar të vitit 2004 në transmetim. Rezolut, Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, duke vlerësuar nivelin shumë të mirë të marrëdhënieve miqësore ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Greqisë, vullnetin e dyanshëm për zhvillimin e tyre të mëtejshëm në të mirë të dy vendeve dhe popujve tanë, si dhe të paqes, sigurisë dhe bashkëpunimit në rajonet të integrimit evropian dhe euroatlantik, duke mbajtur parasysh se Greqia si vend mik, antar i Bashkimit Evropian dhe NATO-s,
përbën një partner shumë të rëndësishëm në rrugën e Shqipërisë për arritjen e objektivit madhor për integrimin në strukturat euroatlantike, duke konsideruar Konventën Europiane, Deklaratën Universale për të Drejtat e Njeriut dhe dokumentat të tjerë ndërkombëtar të njohura nga të dyja palët, mbështetur në frymën e Traktatit të Miqësisë, Bashkëpunimit, Fqinjësisë së Mirë dhe Sigurisë midis Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Greqisë. Kuvendi i Republikës së Shqipërisë vlerëson se është koha që çështja e të drejtave të shtetasve shqiptar me origjinë çame të rimerret në shqyrtim nga të dy palët në frymën e Traktatit të Miqësisë, Bashkëpunimit, Fqinjësisë së Mirë dhe Sigurisë të nënshkruar dhe të ratifikuar nga të dyja vendet. I kërkon qeverisë së Republikës së Shqipërisë të shtojë më tej përpjekjet për zgjidhjen e çështjes së pronave dhe pasurive të tjera të patjetërsueshme të popullsisë çame në përputhje me dokumentat e njohura ndërkombëtare. Çmon se gjetja e një zgjidhje të shpejtë në aspektin teknik dhe juridik midis qeverive të dy vendeve për çështjen e sekuestros konservative të vendosur si rjedhoi e ligjit të luftës në vitin 1940 mbi pasuritë e popullsisë çame, si dhe ngrirjen e ligjit numër 2664 të 30-torit 1998 do të përbënin një kontribut shumë të rëndësishëm për kapërcimin e problemeve të krijuara prej tyre. I kërkon qeverisë shqiptare që nëpërmjet grupeve të posaçëm të punës të bashkëpunojnë me palën greke dhe në frymën e Traktatit të Miqësisë, Bashkëpunimit dhe Fqinjësisë së Mirë të përshpejtoj fillimin e negociatave me qeverinë greke për zgjidhjen e këtij problemi. Shpreh bindjen se Parlamenti i Republikës së Greqisë, i cili ushqen të njëjtin vullnet për çuarjen përpara të marrëdhënieve dypalëshe shqiptaro-greke, do të jap kontributin e tij për trajtimin me frymë konstruktive dhe zgjidhjen përfundimtare të çështjes së lart përmendur, duke bërë edhe rregullimet ligjore përkatëse. Ngarkon qeverinë e Republikës së Shqipërisë që këtë rezolutë tua bëjë të njohur qeverive dhe institucioneve ndërkombëtare që mund të kontribuojnë në zgjidhjen e problemit. Kjo pra ishte projekt rezoluta e votuar në vitin 2004, e miratuar, e pa publikuar në fletorën zyrtare, e cila nesër, si pas të Idrisi të tjetë në fletorën zyrtare, që farë të thotë se nuk është më projekt rezolut, por është një rezolut e miratuar. Zotë Idrisi, ku ndryshon rezoluta e 2004-ës, tashmë e miratuar, me projektin tuaj të 2012-ës? Do të thoja që në përmbajtën e saj themelore, është e njëta gjë, sigurisht që është shkruetur me një teknik tjetër. Dhe ret shohim pjesët e përbashkëta, të cilët janë thellësisht evidentueshme edhe për auditorin. Le të ndjekim dhe projekt rezolutën e 2012-s e hartuar nga zoti Idrisi, e cila tashmë nuk është votuar për shkak se konsiderohet e miratuar rezoluta e 2004-s. Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Shpëtim Idrisi dhe Dashamir Tahiri depozituan zyrtarisht në Kuvendin e Shqipërisë projekt rezolutën për zgjidhjen e çështjes çame. Rezoluta u dorëzua ditën e ënë orën 11 në protokollin e kuvendit dhe prej aty do të nisë procedura legjislative deri në kalimin e saj në seancë plenare, pasi të kaloi paraprakisht në Komisionin e Jashtëm dhe në Komisionin e Ligjeve. Drafti i rezolutës përmban përveç referimit historik dhe ligjor, edhe 13 kërkesa zyrtare që Kuvendi i Shqipërisë do t'i adresojë ndaj institucioneve shqiptare dhe atyre ndërkombëtare. Kërkesat vijojnë si më poshtë. 1. Një mbështet dhe angazhohet për nevojën e restaurimit të gjithë të drejtave të shqiptarëve çam, dikur në shtetas grek, në përputhje me rrethanat e reja, sipas parimeve të legjislacionit ndërkombëtar mbi genocidin, spastrimin etnik, procesin e rregullt ligjor, mos diskriminimin mbi bazë të kombësisë e parimet e tjera të ndërlidhura me Tosi dhe frymën e Traktatit të Miqësisë midis dy vendeve. 2. Kërkon rivendosjen e të drejtave themelore të shtetasve shqiptar, i shtetas grek, që përfshin në rikthimin e pronave, njohjen e të drejtës së riadhësimit, njohjen e të drejtës së rimarrjes së shtetësisë dhe të të drejtave të tjera të pakicave kombëtare. 3. Kërkon shfuqizimin shprehimisht të ligjit grek të luftës numër 2636 dhe 2637, i shpallur me dekret mbretëror në vitin 1940, akoma në fuqi, në veçanti pjesën e ligjit që mban sekuestron konservative të pasurive shqiptare. 4. Kërkon shtrirjen e efekteve të ligjit grek 1540 viti 1985 për rregullimin e refugjatëve tek të gjithë shtetasit grek të larguar si pasojë konfliktit civil, pa diskriminim kombësinë e tyre. Ligji që bie në kundërshtim me shumë akte ndërkombëtare për mos diskriminimin mbi bazë kombësie, race, feje e të tjera. 5.
kërkon nga Qeveria e Republikës së Shqipërisë që së bashku me Qeverinë e Republikës së Greqisë të riaktivizojë komisionet e posaçme dypalshe të sankcionuara në traktatin e miqësisë, të shqyrtojë çështjen, të njohin përmasat e saj, të përpunojnë zgjidhjet e duhura në këtë drejtim. 6. Kërkon nga Ministria e Punëve të Jashtme që të mbrojë të drejtat e shqiptarëve të padëbuar nga trojet e tyre anëtare dhe të kërkojë njohjen e statusit të minoritetit etnik për ata. 7. Kërkon ngritje në paramithi dhe filat të dy lapidarëve që do të përkujtojnë gratë, pleqtë e fëmijët, viktimat të pafajshëm të krimeve të kryera nga njësit paramilitare greke. 8. Kërkon mundësinë ngritjes apo përkujdesjes për varrezat e çanëve, ish qytetarëve grek të vrarë gjatë genocidit grek. 9. Kërkon nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës që të pasqyrojë në mënyrë të përshtatshme dhe në proporcionalitet historinë e kësaj pjese të popullsisë shqiptare në tekstet shkollore. 10. Ngarkon Ministrinë e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve që në kuadër të marrëveshjeve dypalshe me Ministrinë Homologe të Republikës së Greqisë të promovojnë vlerat kulturore të tyre dhe objekteve kulturore që gjenden jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, si dhe Ministrisë Arsimit dhe të Shkencës, t'i kërkoj Ministrisë Homologe të nxisë hegje në tekstet greke të referimeve fyese dhe diskriminuese ndaj popullsisë çame. 11. Ngarkon qeverinë shqiptare që në përputhje me këtë rezolut t'i shpreh palës greke në kontaktet diplomatike Qendrimin e Republikës së Shqipërisë në lidhje me këtë problem. 12. Ngarkon Ministrinë e Punëve të Jashtme që këtë rezolut t'ua bëjë të njohur qeverive dhe parlamenteve të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe NATO-s dhe institucioneve ndërkombëtare ku Shqipëria është anëtare. 13. I rezervon vetes të drejtën që në rast të reagimi refuzues të palës greke për ta konsideruar problemin në dritën e akteve ndërkombëtare mbi diskriminimin, lëvizjen e lirë, të drejtat themelore të njeriut në përgjithësi, ta paraqisë çështje në instancat ndërkombëtare adekuate. Data 10 dhjetor që u përzgjodh për prezantimin e rezolutës në Kuvendin e Shqipërisë është dita ndërkombëtare të drejtave dhe lirive të njeriut. Kemi ndjekur dy projekte rezolutat, njërën tashmë të konsideruar të miratuar në vitin 2004 dhe tjetra e depozituar në Kuvendin e Shqipërisë nga Zoti Idrizi e tërhequr ose thjesht e depozituar pas faktit të ri se rezoluta e 2004 konsiderohet e miratuar. Zoti Idrizi, po i kthehem pyetjes. Ku ndryshon rezoluta e miratuar me projektin tuaj të depozituar me 10 dhjetor në Kuvend? Doja që të saksoja një gjë. Projekti rezolutën e vitit 2012 ne nuk e kemi tërhequr nga Komisioni i Jashtëm. Ajo është aty. Ka dhe një rezolut Partisë Socialiste, por nuk e di a është depozituar në Komisionin e Jashtëm. Pa dyshim që ne do ta lëmë aty, dhe në qoftë se kanë vullnet palët, le ta votojnë edhe këtë vit 2012, sepse të bësh disa rezoluta për çështje madhore, nuk është ndonjë sakrileg përkundrazi. Në qoftë se do i marrim të dy projekt rezoluta, sigurisht që a kanë përplasje? Përkasin nuk kanë. Kan. Sigurisht që rezoluta e vitit 2012 e shkujtër në një teknikalitet tjetër, se ka qenë dhe asistuar, është ma e plot dhe mbi të gjitha, jep disa indicjet edhe të rrugve të zgjidhjes së problemit. Kurse rezoluta e vitit 2012 është nga to rezolutat blanket, pra shprej e vullnetit. Në këtë kuptim, unë do t'a konsideroja rezolutën e vitit 2004 shumë të mirë, të qëndësishme, dhe më lejoni ta shpjegoj pse, ndoshta duke bërë disa krahasime. Në të dy projekte rezoluta shprehet dëshira dhe kontributi nëpërmjet kësaj rezolute për fitimin e mirë midis dy vendeve tona. Në rezolutën e vitit 2012 theksohej fakti që të dy vendet tona asnjëherë nuk e kanë sulmuar njëri tjetrin, pra hiqin atë kontekstin për të arritur tek problemi i ligjit luftës. Mbështeten të dyja te traktati i miqësisë, i cili e ka hapësirën, por në qoftë se në rezolutën e vitit 2004 i mshohet më shumë traktati i miqësisë për shkak të çështjeve të pronësisë, në rezolutën e vitit 2012 flitet në mënyrë më të plotë për rikthimin e të gjithë të drejtave të komunitetit çan, pra jo vetëm pronësore, por dhe riadhësimi edhe fitimi të drejtave të tjera politike. Gjithsesi, për atë që kupton nga teknika juridike, edhe në rezolutën e vitit 2004, kush do të marri pronësinë, do të afrohet tek prona vet, pra kalon në nivelin e shtetësisë, dhe ne shqiptarët e Çamërisë kërkojmë që të kemi dy shtetësi,
dhe pasaj sigurisht që fiton dhe të drejtat e tjera civile. Pra, aty janë, është në rrugë e parë dhe nuk kuptohen hapat e tjerë, kurse në rezolutën e vitit 2012 ka një lloj plotësie. Meraku tjetër për shkak që kam pasur, edhe po e ndajmë edhe me auditorin. Në rezolutën e vitit 2012 flitet në mënyrë specifike, direkte për nevojën e heqjes së lidhjes luftës midis dy vendeve tona. Por edhe nëse ta shohim rezolutën e vitit 2004, aty shprehet në mënyrë të qartë që Parlamenti i Shqipërisë angazhohet të heqë pasojat e ligjit luftës mbi sekuestrën konservative për pronat e shqiptarëve dhe atyre që janë veçanti. Do thotë, nga kjo pipamje është akoma e fortë sepse ne kemi një akt të Parlamentit Shqiptar që njeh që ka një ligj lufte, derisa po flasim që tiqen pasojat e tij. Pra, nëse ne do ta lexojmë tamam rezolutën e vitit 2004, ne kemi një shprehje të vullnetit Parlamentit Shqiptar që jo vetëm e njeh që ekziston ligji i luftës midis dy vendeve tona, por angazhohet dhe për heqjen efekteve të saj. Dhe që nesër këtu gjithë duhet ngrihen këmbë bashkë me diplomacinë shqiptare, por ne po presim të kalojmë fletoren zyrtare dhe pastaj me atë rezolutë në dorë do shkojmë dhe do kërkojmë në të gjithë kancelaritë, por duke filluar që nga shteti shqiptar, sepse deri sot na kanë thënë të dy vërteta të mëdha, dy vërteta të ndryshme. S'ka ligj lufte. S'ka ligj lufte dhe traktat miqësie. Realisht janë të dyja bashkë sepse janë nga ato dy të drejtat që përdor zakonisht shteti i grek sipas interesave të saj. Një pikë tjetër, në këtë rast shteti shqiptar angazhohet që t'ia bëjë ditur gjithë kancelarive. Në rezolutën e vitit 2012 ka pas një pikë ku shprehej që në rast se para greke do të refuzonte, atëherë do t'i adresoheshim të gjithë institucionet ndërkombëtare adekuate. Prap nuk na pengon. Nëse në rezolutën e vitit 2012 flitej në mënyrë specifike, direkte për reciprocitet dhe dinjitet në marrëdhënien midis Shqipërisë dhe Greqisë, referuar Traktatit të Miqësisë dhe Konvencës Evropiane të Drejtave të Njerëzit dhe ishin marrë një nga një këto drejta që i referohen edhe Traktatit të Miqësisë, sepse ne kuptuam që Traktati i Miqësisë ka funksionuar vetëm për palën greke. Në Traktatin e Miqësisë flitet për respektimin e minoriteteve në të dy vendet respektive. Flitet për respektimin e gjuhës e gjuhëve reciproke. Ne dimë që në Shqipëri janë hap shkolla greke, pikërisht këtë kërkon në rezolutën e vitit 2012 të hapin shkolla shqipe në Çamri. Apo respektimi përmendore, historisë e tjerë. Dhe ne pikërisht këtë kërkonim në mënyrë direkte në rezolutën e vitit 2012. Pra, në qoftë se këtu kishte dhe u bën në mënyrë të parësujetuar ca varreza të ushtarëve të një betejë imagjinare dhe akoma më shumë një betejë për i kauz antishqiptare dhe të humbur, ne kërkonim në mënyrë direkte që edhe për shqiptarët e Çamrisë të masakruar 20% e popullsisë në fund të luftës dytë botërore të kishte përmendore. Pra, me qenë se jemi pikërisht këtu, tek akuzat që popullësia Çame ka ndaj shtetit grek. Le të ndalojmë dhe jemi vetëm njëra palë. Le të ndalojmë tek akuzat e përfaqësuesve politik të ekstremit politik grek ndaj jush. Le të ndjekim një insert i cili ka të bëjë me një intervistë që kolegu Zhej ka marrë me kryetarin e grupit parlamentar të Agimitar dhe rikthehemi sërish në studio. Να δοθεί η αυτονομία, η υπογεγραμμένη από εσάς αυτονομία στη Βόρειο Ήπειρο, είναι μια συνθήκη η οποία είναι σε ισχύ. Υφίσταται. Πρέπει να εφαρμοστεί. Όπως να σας πω ότι υφίσταται και το εμπόλεμο μεταξύ Ελλάδος και Αλβανίας. Το εμπόλεμο δεν έρεται με μια δήλωση του Παπούλια, μια δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών. Το εμπόλεμο ψηφίζεται στη Βουλή, έρεται από τη Βουλή, δεν έχει αρθεί επισήμως. Κατ' ουσίαν είμαστε ακόμα σε πόλεμο. Αυτή η σημαία είχε το θράσος να επιτεθεί εναντίον της Ελλάδος. Σε πόλεμο είμαστε ακόμα. Είπαμε ότι το πλιάτσικο είναι η τέχνη των Αλβανών. Ήρθαμε με μια διάθεση ληστρική, με βιασμούς, με δολοφονίες, με κλεψιές. Ήρθαν λοιπόν και αντί να φιλήσουν το χέρι που τους έδινε ψωμί, το δάγκωσαν. Ήρθαν λοιπόν αυτοί οι πληθυσμοί, 50% των εγκληματιών στις ελληνικές φυλακές είναι Αλβανοί. Έχουν φτιάξει μαφία αλβανική στην Ελλάδα, ζουν και βασιλεύουν, κάνουν ό,τι θέλουν, έχουν βρει μια Ελλάδα δυστυχώς ξέφραγο αμπέλι
όπου δεν λειτουργεί η αστυνομία όπως έπρεπε να λειτουργεί, δεν λειτουργούν οι υπηρεσίες, δεν λειτουργεί ο στρατός και έχουν και το θράσος μέσα στην ίδια την Ελλάδα να εκφράζουν απόψεις και να μιλάνε σε στάδια κτλ. Περί μεγάλης Αλβανίας. Είναι βαθιά γελασμένοι. Και αν η Ελλάδα δεν βρίσκεται σε πόλεμο με την Αλβανία, όπως λέει ο κύριος Άρτουρ, βρίσκεται η Χρυσή Αυγή σε πόλεμο με την Αλβανία. Jemi kthyer sërish në studio. Zoti Edrizi. Edhe kolegu Zhej duket se e shikon pak i habitur, por pa e kundërshtuar fort. Ka një argument, i cili është i njëjtë me argumentin tuaj, apo një pretendim i njëjtë me pretendimin tuaj nga parlamentarja gjimitart. Ligji i luftës nuk është shfuqizuar. Po e filloj tek pjesa ku qamët në Shqipëri dhe zotëria në fjalë pak në këtu bjeni dakord. Ligji i luftës është në fuqi. Ky nuk është pretendim. Ajo se thot ai, që është ai psikopati aty, një njeri totalisht jo normal në radhë parë është problem për Greqinë ai. Se është vërtet duke sikur po shef ndonjë nga ato dokumentarët e luftës dytë botërore ku shef atë lloj njeriu. Sigurisht është e kuptuar çdo kom ka jashtëtitë e veta, ka Por ka një numër të konsiderueshëm deputetësh në parlament. Thashë edhe herë tjetër, është problem për shtetin grek. Dhe madje po donë po e vazhdoj arsyetimin. Shteti grek apo Greqia apo demokracia greke më saktë ka kaluar në një trauma shumë të madhe të demokracisë. Kam parasysh këtu që edhe gjatë luftës së dytë botërore ka qenë shteti që ka pasur bashkëpunëtorët më të mëdhenj gjermanë, rreth 30.000 të etiketuar dhe të shkëmbullur nga Greqia. E palës greke ndaj qanëve. Pra, është histori totalisht kotë. Ka ngellë për shkak sistemit komunist, po ta shpjegoj dhe atë. Sepse të thonë që kam bashkëpunu, por nuk jam një fakt vetëm. Ndërkohë që ky është pararësi, pasarësi i Napoleon Zervës, po bashkëpunëtori i Gjermanit, atit që bëri masakrat mbi shqiptarët e Çamrisë, po ky e ka pas babain e vetë nga Prift na u kthy në kolonel, në juntën e kolonelëve në vitin 1974, e cila është, do thoja, thyrja e dytë më e madhe e sistemit demokracisë së Greqisë, dhe e treta është që në një shoqëri të sfrustuar, në një shoqëri me probleme shumë dhaja ksenofobie, sot në mënyrë të çuditshme na dalin partizat të tilla neofashiste, në mënyrë të drejtë për drejtë, jo në mënyrë të kamufluar. Ky njeriu këtu që është del hesa nga Çmendina, erë nga muzeumet, më duket, ka shkruar një artikull ku ai lavdronte gjeneralin Julius që ka shfarosur hebrejt në Nuremberg. E imagjinoni se çfarë probleme të mëdha demokracisë ka ai shteti evropian që dikush këtu në Shqipëri e merr edhe si shembull. Dhe ky në radhë parë është problem për shoqërinë greke dhe unë jam i bindur që shoqëria greke vetë do ta refuzojë, por sigurisht në momente të krizash dalin pikërisht edhe toksinat e shoqërive në këtë rast të shoqërisë greke. Për sa përket ligjit të luftës, ky nuk është pretendim, po ky është fakt. Dhe një fakt i tillë, shoqëria greke në fakt deri në këtë moment nuk e ka refuzuar, i ka ricikluar në mënyrë të habitshme. Prandaj thashë është problem për shoqërinë greke dhe prandaj ne edhe nëpërmjet kësaj rezolute duam ta ndihmojmë shoqërinë greke që të fillojë ta qërthullojë, ta kapsulojë këtë keqje të madhe që ne sapo e pam në vetë zotërie, i cili ka një gjuhë totalisht do thoja prej fosileje, është jashtë kohe. Të ndihmojmë vetëm para se të ndihmojmë shoqërinë greke. Po jo, duhet ta ndihmojmë në shoqërinë greke për sa i përket që të nuk e ndihmojmë, ta kapsulojë. Po jemi për të ndihmuar. Nuk kemi qenë kur shoqëri ksenofobe, nuk kemi qenë kur shoqëri naziste, përkundrazi kemi qenë shoqëri e cila i ka pranuar minoritetet. Ai aty flet për shqiptarët që kanë shkuar në Greqi të punojnë. Unë po ju kujtoj faktin që minoritarët në Shqipëri kanë ardhur tek tokat e shqiptarëve. Dhe ne kemi mirëpritur në moment të krizës. Që kemi pranuar minoritarët? Fal. Nuk kemi pasur sjellje ksenofobe natyrë? Absolutisht. Në asnjë rast. Po ju them edhe nëpërmjet bashkëtesës së komunitetit çam me minoritetin vet? Absolutisht, me minoritetin grek në Shqipëri ne s'kemi pas asnjëherë. Po ju vetë zoti Idrizi? A sot nuk kemi problem? A keni pas momente nervozizmi? Mfal, un nuk kam pas momente nervozizmi. Shenja ksenofobie. Un me ta absolutisht.
Regjia le të ndihmoj me një insert nëse është gati, ka pasur po them pa e parë insertin. Jo, le të ndihmoj. Pa e parë insertin, jo them që ka të bëjë. Nuk kam pasur. Një koment të zotit Idrizi mbi zotin Dule. Po kjo është gjë tjetër. Do të ta ndjekim dhe sero. Po. Ky soi Robi kur i duket nga që se punojmë themi që kujdesshëm. I kam thënë një herë që unë shtëpinë kam Marglliç, vir tre kaçe, kur ai ka kasolle. E di pse e them këtë gjë. Nuk do ta bëj më pejorativ, po dua t'i kujtoj një gjë. Parasysh se unë jam nga Çamria dhe ai nuk e di se ç'është. Dua t'i kujtoj dhe mos ta harroj gjë. Unë funfare jam çumë Tiranë. Jam le rrit në Tiranë. Edhe nonën e kam nga Tirana. Qoftë ai shkon ka herë në Athinë dhe i duket vetë që shkon në Europë, dhe prandaj duket vetja që është europian. Po i them nga kjo studio prap që mos tentoj më të merret me çështën çana. Nuk i takon, nuk ka të bëjë me partinë e tij, e ka ndarë gjithmonë Vangel Dulën nga kauzat e tij, edhe nga minoriteti, por e kam dëgjuar sot dhe prandaj kam një lloj revoltë do të thoja. I thoshë kjo është çështje fantazëm. Edhe ky na shif ka nga Europa. Don, mos harroj që edhe Greqia ka me shpinë nga Europa. Dhe nëse do ta vazhdojmë këtë artikulim, po të garantoj që bashkë me deputetin Dashamir Tahiri do shkojmë ta takojmë të pimë kafe miqësore me të, kudo që të jetë. Zoti Idrizi. Shantazh? Jo, jo. Do shkoj ta sqaroj që me çështën çame nuk ka punë. Jemi kthyer sërish në studio. Kjo është një insert nga intervista e fundit që kemi pasur bashkë zoti Idrizi. Edhe shenja apo artikulim miqësor ndaj përfaqësuesve të minoritarëve në Shqipëri nuk është kjo apo jo? Do më kish ka ndonjë moment nervozizmi, por parësisht ka retorika, unë nuk i tërheq asnjë fjalë atyre që kam thënë ditë. As kafen miqësore? Absolutisht po. Bile qëmë të e pipër në i moment aty ke komision e jashtën. Po t'i këthem asaj qka ju thatë. Besoj që e kishtë përgjigjen brënda, kur unë ndaja dhe ndaj prapë thellësisht minoritetin grek nga Vangel Dulja. Kauzat që pretendon që mbron zoti Dule, ka qenë mbrojtur dikur nga i burri mençur, që quhej Vasil Mela, i cili është dhe një ndër mbështesit e rezolutës së 2004-s. Pra e kuptoni se çfarë diferencë e madhe është. Ndërkohë që ai zotëria të cilën unë po dush, po vazhdoi prapë me humor. E kam thënë si Shaban Qosi apo Gzim Kulufi. Indjeri Mele ca... ka votuar. Absolutisht ka votuar dhe ishte një njerëz që merrte mbi 40 sa mijë vota. Vangel Dulja me gjithë krikun e Athinës me zor nxjerr veten e vet sot kandidat për deputet. Dhe di pse? Sepse në radhë parë ai nuk paraqitet si një shtetas shqiptar që profeson interesat e minoritetit grek në Shqipëri. Do të thotë unë jam gati në çdo rast t'i vënë krah si kauzë të drejtave të njerëzit, siç është dhe e drejta jon. Madje do të ishte avokati jon në Athinë, por vazhdimisht çështja çame nuk ekziston dhe pa e pyet njëri bile. Ë? Është një çështje fantazëm dhe mbi të gjitha gabimpamje njerëzore zoti Peka, dhe pa dyshim që ky nuk është veprim minoritetit grek në Shqipëri, sepse ka dhe deputet tjerë minoritarë parlamenti i Shqipërisë, unë nuk ja harroj dhe nuk kam rëta harruar faktin kur me 27 qeshor ne kërkuam një minut heshtje për 20% të popullsisë e shfarosur në një periudhë shumë shkurtër kohë dhe gjithë deputetet e parlamentit shqiptar unë ngritën këmbë kurse zoti Dule me të paturpsi guxoi që qëndronte ulur. Nuk e di se kë mendonte ai që mund të fynte, nuk e di se kë nuk donte ai të respektonte, po ky nga vipaja njerëzore është një gest shumë i rëndë. Dhe besoj që kur flitet që nuk ka respektuar familjarët e mi, imagjinoni çfarë ndjenjash do të kishte çdo person human dhe ti më thua për partinë e drejtë dhe njeriut, apo që ky njeri përfaqësoka minoritetin
grek në Shqipëri refuzoi. Çfarë përfaqëson? Ky përfaqëson atë që sa dha ju më përpara, po në një version më të moderuar, do thoya në një version më fshatarësk, po me rroba europiane. Prandaj e kam thujt edhe në atë. Përfaqësuesi i gimit tar në Shqipëri, I qargjeve më ultranacionaliste se ai agimitar bën ashtu si trim po bërtet nga ande gardet. Do të thonë kurse ky guxon të fyej, të etiketoj një popullsi të tërë, e cila nuk ka asnjë lidhje me kauzat e tij. Dhe për mos e zgjatur se ky njeri nuk meriton më shumë se sa kaq, po ju them që në asnjë rast nuk keni një frazë nga shpëtimi Drizi për pejorative, për kundrasi, për minoritetin grek në Shqipëri. Kam plot shok dhe plot miq nga minoriteti dhe këtë nuk e them thjesht dhe vetëm sepse janë në studio televizive. Ky njeri sigurisht duhet të ketë kujdes. Absolutisht nuk mund të bëj provokatorin vazhdimisht, apo nuk mund të bëj Athinën zyrtare në Shqipëri. Ky është problemi i tij. Ky është problemi i përqasjes që ai gjen. Padyshim që kur bën gjeste të tilla, sigurisht që do të marrë herëherë edhe përgjigje emotive. Sepse ato nuk janë politike. Njëri, sipas jush, duhet të ketë kujdes, po flet në emër të Athinës zyrtare, po provokon gjithmonë, por që Zoti Rama e ftojnë koalicion, bëri marrëveshje me të dhe e prezantoi edhe si një mik personal të çmuar. Jemi kthyer sërish në fakt me shpëtimin e Drizit. Zoti Drizi, kjo është arsyeja që refuzuat koalicionin e Partisë Socialiste, fakti që Zoti Dule shkoi tek Zoti Rama, duke qenë se ndryshin nga Qipritej, Partia Socialiste, duke se mojë një farë angazhimi për një projekt rezolut për qeshtjen qame. Edhe ju kaftuar vazhdimisht, Zoti Rama, për qenë të pjesë e koalicionit të Shqipërisë Europiane. Fakt të tërës kështë dalë e mërë akoma një Shqipërisë Europiane. Ka ndonë të cilën do një ndryshim kjo? Jo, pëthjesht po për saksoja. Si që të thamë edhe në fillim të misionit, beteja jonë kryesore ka qenë beteja për rezolutën. Jo si qëllim vetë vete, por ai është mjeti i parë me cilën ne do ndërtojmë gjithë rrugtimin drejt të drejtës tonë. Dhe është një mjet juridik goxha i fuqishëm. Gjatë gjithë saj kohë, ju e keni parë që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet ka qenë një parti kombëtariste, madhe me lloj kompleksi nga ideologjizmat, sepse mendoj që ato kanë ra, po mbi të gjitha nuk kemi marrë qëndrime të forta, nuk kemi fut në lojën dhe në sherrin politik ditës, sepse kemi menduar që do të jemi gjithmonë pranë majorancave, aty mund zgjidhen çështjet tona, dhe e dyta, kemi kërkuar gjithmonë një rezolutë konsensuale, e cila të votohej nga gjitha palët. Dhe sigurisht që mbajtja e qëndrime të forta me një palë apo me palën tjetër do ta dëmtonte, do thoja, këtë strategji. Sigurisht që po i afroheshim zgjedhjeve. Jo më kot ne zgjodhëm momentin para 6 muajsh, pra direkt mbas 100 vjetorit, ku çështja çame jo vetëm që kishte ardhur nga periferia në qendër, pra ndër politikën shqiptare dhe në parlamentin shqiptar. Ju po thoni, kemi ruetur raporte jo acaruse me të gjithë koalicionet për shkak se për të marrë këtë rezolutë na duheshin votat. Po pa dyshim, duhet një dakordsi, jo thjesht votash, po një çështje të cilët kishin folur gjitha palët, Zoti Rama e futi në program. Jo rastisht keni zgjedhur këtë moment kur dy koalicionet do të ishin në hall për votën tuaj. Pa dyshim, është një ndër taktikat e strategjisë. Besoj që të arrish një qëllim madhor ti do përdorësh gjithë mjetet politike dhe pse jo, ne tash jemi parti parlamentare, kemi 4 vjet, kemi edhe provojmë. Rezulton që, po që të djathtës ju kanë votuar pa presion elektoral, të është votë 2004. Po e vazhdoja në dinamik, në fakt. Po shpjegoja faktin që e bëm për 100 vjetor, ku ndjenja kombëtare ishte shumë e madhe. Pyetja është pak më konkrete. A kishit kushtëzuar, zotin Rama, koalicionin me kushit mos ishte partia e zotit Dule? Dhe e kundërta, a keni kushtëzuar, zotin Berisha, qeni në koalicionin e të djathtës me kushit mos je zoti Dule? Tashi, si politikan, ne jemi me artikulime publike para publikut. Dhe besoj që në memorin e çdo shqiptari, do ketë vazhdimisht
artikulimet e një pasnjëshme, pa e pyet njëri, Zotit Dule që nuk bëj koalicion me Partinë për Drejtësi Integrim dhe Unitet, apo me AKN. Vazhdimisht. Me ju, me AKN nuk është se e ka artikuluar kohë të fundit. Po, me AKN doli problemi tjetër, pastaj, po, letë ngelim këtu, ke Partia për Drejtësi Integrim dhe Unitet. E kam parë gjithmonë i habitur këtë gjë, pamërsisht nga ajo shka sa për pamë më përpara, por duke ndarë gjithmonë Zotin Dule nga minoriteti grek, sigurisht që ishte edhe është një ngërç i madh, por ai europian i madh gjithmonë ishte një parti që vendoste kushte, pra kush zonte. Sigurisht që do parapëlqenim gjithmonë një koalicion ku Zoti Dule mos ishte prezent. Edhe për t'i dhënë atit një rast që të realizonte dëshirën e madhe publike që mos ishte në koalicion me partinë tonë. Sigurisht një parti serioze politike, dhe ne jemi t'il, nuk kemi thënë një të një, si Zoti Dule. Por pa dyshim që qënë e Zoti Dule në koalicion me partinë socialiste, ka qenë për shkak ti një problem. Por arsyetimi për cilën ne i bëm koalicionet, sepse na fut pastaj edhe në një reminiscencë kush e votoi rezolutën, kush nuk e votoi rezolutën në vitin 2004. Gjithsesi Partia Socialiste me futen e çështë çamë në program apo me paraqitje në një projekt rezolute alternative, pasi hodhi poshtë tërësisht rezolutën tonë. Dhe unë i ftoj që mos të rriqen nga kjo projekt rezolutë që kanë paraqit, ta çojnë në komisionin e jashtëm, se me sa di unë ka vetëm një deklarim të kryetarit të partisë, pa ta çojë deri në fund angazhimin, se është angazhim jo për podium, po shumë gjërë. Ishte padyshim rezoluta pika jonë e parë. E dyta ka qenë kush do të mbështesë rezolutën. Praktikisht njëra palë nxori një rezolutë tjetër të re, para tjetër gjeti një rezolutë të fshehur po të votuar prej saj. Arsyetimi i tretë për aleancat tona është padyshim unë kuptoj që një pjesë shqiptarëve janë kundra apo pro opozitës apo opozitës. Por besoj që është e kuptueshme për ne që kërkojmë që të jemi në atë koalicion të detyruar nga ky kod i bërë nga dy partitë të mëdha për të zhdukur partitë e vogla, të gjejmë pikërisht ku votat e PDU-s valutizohen apo kthehen më kollaj në mandate politike. Sepse qëllimi është rezoluta, varrezat e kllogjerit, çështja çamë për cilën kemi bërë me 10 dhe me 100 aktivitete. Pra, vetëm pragmatizmi ju ka sjellë në këtë koalicion, apo ka dhe arsyer programore më radhe? Po i shpjegojmë duket me radhë. Me radhë dhe me hapa. Pra, nuk ka qenë vetëm e treta, e dyta dhe e para dhe me radhë. Sigurisht që në arsyetimin tonë politik, të detyruar nga kodi zgjedhor, ne i valorizonim votat tona shumë më qartë se sa po të ishim në një koalicion me Partinë Demokratike. Por, pa dyshim që kjo është një kohezion, ne kemi qenë 4 vjetë aleat me Partinë Demokratike, pra jemi koheziv në zgjidhjet tona, jemi në koalicion ku besojmë që kemi hyrë të fitojmë, dhe besoj që është një koalicion fitus, dhe ku Partia për Drejtësi Integrim dhe Unitet, për shkak të peshës saj specifike, sepse mos kujtone që ka ndonjë parti politike sot që të do, sepse për arsye tjera. Tu bëhet fjalë për peshë specifike reale në elektorat. Dhe sigurisht që në koalicionin që ne kemi, duke marrë një pas një, po gjitha bashkë si analizë politike, rezoluta, koherenca, valutizimi i votave të PDU-s dhe kthimi i sa më shpejt dhe më qartë në mandate politike, na çua në arsyetimin që ne do të bëjmë koalicion me këtë majorancë.
Gjithsesi, zoti Driza, keni pasur kontakte me zotin Rama gjatë kësaj kohe? Kontaktet me nëpërmjet liderëve politik besoj që janë një gjë normale. Madje një ndër gjërat më të mira që bëri ai procesi për zgjedhjen e presidentit ishte që u takuan liderat, u shkëmbyen etj. Kjo është gjëja më normale. Madje thoja një ndër gjërat kryesore për cilat ka vujt politika shqiptare është pare e njëri tjetrit si armiq. Më jam shumë shqetësuar edhe sot për gjuhën shumë të ashpër. Për baltën që po hidhen nga të gjitha anët, duke haruar që me 24 qeshor, edhe opozita dhe pozita janë institucione. Pra, nuk është fundi botës të jesh në opozitë. Është institucion i demokracisë. Ashtu siç dhe qeverisja ka detyra dhe pozicionin e saj. Nuk do të shkojmë kurrë, sepse do bëjmë gabime nesër, në këtë Shqipëri do jetojmë. Me qenë se jemi tek aleanca dhe raport apo sjellja e liderëve kryesor politik edhe ndaj jush. Zoti Meta lat kupton të nga Athina me një deklaratë se u largua nga koalicioni i Salibërisë sepse kishin nevojë që të kishte partner një gentleman do zoti Brisha nuk ishte i tillë. Çfarë lën të kuptoj se zoti Rama është i tillë. A e keni këtë problemin e gentlemanit në raport ndërmjet jush dhe zotit Berisha? Faktu unë nuk dua të komentoj gjërën e gentlemanëve. Pa dyshim që çdo lider politik duhet jetë i drejtë për drejtë, korrekt, politikisht e kam fjalën, me aleatët e vetë, po kaq korrekt edhe me kundërshtarin politik, do thoj, jo armikun politik. Nuk kemi në armiqësi personale. Dhe unë e refuzoj këtë lloj politike, shumë të ashpër, me denigrime, me fyrje personale, sepse në fund fare na duhet që të bëjmë kompromise bashkë. Dhe kjo është politika. Apo nuk ndihem mirë kur liderat politik shahen për balten, për gojën njëri tjetrin dhe qofen sallën e parlamentit dhe pastaj kafën e parlamentit, po ti shohësh tavolinat e parlamentit shqiptar, janë PD, PS, gjithë partitë janë bashkë dhe gjithë kolegët rrim si kolegë me njëri tjetrin. A ka qenë korrekt Sali Berisha me ju, ose në pretendimin e zotit Meta, a ka qenë gentleman me ju, ndryshe nga që nuk pas ka qenë me zotit Meta? Unë di që, pra nuk di në kuptimin personal të fjallës raport e zotit Berisha me zotit Meta, dhe ishë problemi tyre. Di që zotit Meta e konsumoi totalisht marrëveshjen politike, dhe pastaj e mori vendimin që të kalon të tek e majta. Dhe këtu unë nuk shofë ndonjë problem. Kthimi në memorien e publikut të raporteve personale, besoj që nuk është rruga më e mirë të personave publik. Që dhe unë nuk kam për të komentuar për raportet personale apo politike me zotin Berisha, me cilët kam marrëdhënie korrekte. Zotin Drizi, ka një pretendim në nëzëtë zotit Meta apo të LSI-s më sakt, se në pamundësi për të krijuar një koalicion në pol të tretë, ku LSI me PD-n s'mund të hyjë, nuk mund të hynte në zgjedhje në koalicion parazgjedhor. E vetme sipas sondazheve nuk merrte mandate, u detyrua të shkonte tek zoti Rama. A ka tentuar Ilir me të krijojë koalicion me ju? Ose më sakt, a keni refuzuar ju një koalicion me zotin Meta? Që të jemi të qartë. Ky kod zgjedhor i bërë nga dy partitë më dha, kishim vetëm madje, ne ishim totalisht përjashtuar, dhe çudia më e madhe, kjo është ankohen sot, për KQZ-n, si u formu, ato që ja kanë formu të tjerët, PD-ja me Partinë Socialiste, me Drejtën e Vetos, ribën për herë të nëtë, kodin zgjedhor. Ne tjerët ishim të përjashtuar. Një kod zgjedhor i cili parashikonte që vota e shqiptarëve mos ishte kudo njësoj, pra tjetër prag në Kukës, tjetër prag në Tiranë, dhe mbi të gjitha, megjithëse ne numërohemi 24, 35 apo 40 parti, 69 parti në dy ekrat, por me janë 35, me janë 25, nuk e di se çfarë, votën do të administrojnë kryesisht
dy partit e mëdha. Pra dhe administrimin, dhe pragun, dhe valencën e votës e saktonte Partia Demokratike me Partinë Socialiste. E bërë për zhdukur partit e vogla, por, si që ka një shpreja, kur do t'i bërësh grobën tjetërit, bjen vetë brënda, e thënë kështu, vërtet që merrin shumë mandate nga partitë e vogla dhe aleatet të saj, do t'i marrin dhe kësa radhe, ky është kodi, por në rastet të mbledhjes së partive të vogla, apo të mbietesës, sigurisht është një problem shumë i madh për ta pastaj, sepse janë të detyruar që me një parti që ka 4, 5, 6 mandate, të konsiderohet një pjesë shumë të madhe, 20% ishte radhës tjetër, me një parti me 65 mandate. A i keni refuzuar zëhet meta të bëjnë një koalicion me të? Në këtë kontekst, absolutisht, ne jemi njohës shumë për njërë të kodit zgjedhor. Ne nuk kemi parti periferike, pra që nuk e njohim kodin, nuk e dim që atë bëjmë, nuk kuptojmë trujezat politike, për kundrazi, kam qenë vazhdimisht aktiv, dhe sigurisht që për të ruajtur valorizuar votën e PDU-s, unë i kam eksploruar të gjitha mundësitë. Sigurisht, duke ruajtur interesat e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Dhe në këtë kontekst, ka pas edhe diskurse potenciale për mundësira, pa mundësira, por që t'jem shumë i sinqert, asnjëherë nuk është folur për konkretizime reale. Pra, kemi eksploruar mundësira, jo vetëm me Zotin Meta, por me gjithë aktorët e tjerë, sepse, si që pa më dhe në fund fare, kjo u bëhë dhe i qikë si loj dam, që kush e zemë vëndin në gjithë konfigurimi që kemi, pra gjithë e kush tentonte të zinte pozicionin dhe vëndin e vetë. Asnjë nuk duhet ndjehet keq për këtë. Dakord, me qenë se për arsye sepse në qoftë se do të kishte atë çka ne kemi kërkuar gjithmonë. Një proporcional pastër, çdo parti do hynte, do merrte votat e veta, do kishte peshën e vet specifike dhe do dinte se sa do. Pyetja është më konkrete. Ju ka kërkuar Ilir Meta të bëni një koalicion bashkë dhe ju e keni refuzuar? Po sapo ju thash që nuk kemi fol asnjëherë për gjëra konkrete. Me qenë se jemi tek Zoti Meta dhe tek çështja Qame, le të ndjekim një insert i cili ka të bëjë me një aleancë që Zoti Meta ka bërë me një pjesë të atyre që pretendohet të përfaqësojnë çështjen Qame në Shqipëri, deri kthehemi sërish në studio. Është kënaqësi të jem para jush me leadershipin e Aleancës Popullore, me Zotin Artur Dojaka, kryetari kësaj force të re politike. Dua të vlerësoj faktin që Aleanca Popullore është një forcë e re, por është një forcë e investuar qartë në koalicionin e ri për Shqipërinë Evropiane, me një vizion tepër konstruktiv. Është forcë e cila si prioritet kryesor në saj ka afirmimin e çështjes Qame dhe zgjidhjen e saj, dhe kjo në kuadër njëkohësisht të integrimit evropian. Është një forcë e cila më bindu do tjetë një nga surprizat e këndshme të 23 qershorit. Patëm sot një takim shumë konstruktiv me një nga forcat kryesore të koalicionit fitues për zgjedhjet e qershorit, me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Në ndamë kënaqësinë e veçantë, bisedonim me kryetarin, Zotin Ilir Meta, i cili për komunitetin tonë nuk është thjesht kryetari i Partisë Lëvizjes Socialiste për Integrim, por është dhe një ndër figurat më të shquara politike që ka treguar që në vitet 2000 sensibilitetin e tij dhe angazhimin e tij personal për çështjen Qame. Dhe për këtë përfitoj që nga gjithë komuniteti Qam, i ku do ndodhur, ta falenderojmë Zotin Meta. Faleminderit. Sërish në studio. Pas të kemi parë një konferencë me Zotin Rama,
kanë bërë një gjirë të kësilia, zotit Meta. Nuk e dini se do të kemi një konferencë Shqipi së bashku me zotin Dulli, pasi kanë marrë me radhë gjitha partitë e koalicionit të majt, por gjithsesi, e duket se ka një tentativë për ta përçarë komunitetin qam me krimin e kësaj partie. E lezushme, e qartë, për arsye elektorale sigurisht, por pyetja konkrete është. Ka risk të ndanë votat e komitetit qam ndërmjet të majtës Meta Rama Dulli dhe jush dhe zotit Berisha? Absolutisht jo, sepse si që tha dhe vetë, të janë i produkt skarso, të sponsorizuar nga zotit Rama, pastaj nga zotit Meta, për të dhënë idenë e qamit majtëshe. Është produkt skarso, sepse i gjithë komuniteti qam i njeh se çfarë përfaqësojnë ata njerëz. S'ka qenë asnjëherë në radhët tona, as të dijus. Ka një background që unë për etik nuk dua që të flas këtu. Por që kanë dalë si lëvizë Facebooku, fillimisht me një fjalor çat mundi. Di që kanë qenë të reaguar direkt bashkë me Athinën kur për herë të parë 40 ministra çam u futën qeverinë shqiptare, po ti shohësh vetëm këta tham pse u futën, se kishin hënë rezolutës së të kauzës. Janë këta që u gjallëruan dhe dolën në momentin që ne çum rezolutën çamën në parlamentin shqiptar. Janë këta që nuk e pritën që rezoluta të miratojë dhe të sponsorizuar nga zoti Rama dhe pasaj nga zoti Meta. Në fakt, kërë shofë zoti Meta, më kujtojnë që kam dalë shumë herë me te. Edhe pa dyshim që më kujtojnë dhe konventa e LSI-së që për i qik ishte konventa e qamërisë. Në fakt, dhe është vërtet një person që ka qenë gjithmonë i vendosu për qëshin qamë, ashtu që duhet të theksoj edhe zotin Panariti në mënyrë të veçantë. Sigurisht që është nga ato goditje poshtë brezit për të ndarë një komunitet, po mbi të gjitha një parti e cila dhe nga sondazhet e tyre është një parti e cila është goxha prezente dhe pretendon të marrë 5 deri 7 mandate. E thënë ndryshe pemës me kokra i gjuhët. Gjithsesi është një lëvizje poshtë brezit, sepse nuk kanë kuptuar që... Zotë Meta s'para i njef. I njef shumë mirë. Në fakt, kësa radhe nga halli për i përdore majta. Zakonisht të qare dhe partive i ka përdore... Zotë Berisha. Zotë Berisha. Por është në kohën e gabuar, me njerëzit e gabuar, sepse minimalisht është problem shumë i madhë që të jesh në koalicion që shumë paqësisht me zotin Dulle, është i hallë shumë i madhë, do të thoja, edhe për ata vetë. Dhe janë ca njerëz që, ku i shifja ato të mrapa, më duken se e i filmi këshiltare të rrinin si të ngrirë kërë Meta fliste edhe për këtë gjëzën, të cilët janë të habitur që një ditë bukur po takojnë ca njerëz të rëndësishëm. Jo dhe që jemi plotësisht qetë, po i them që disa nga ta i kam parë për herë të parë njërin për tyre, se janë dy vlezër ato. Njërin për tyre kam parë në vitin 2006. Pësa, me zotë me të ishin dy vlezër takin? Po. Në vitin 2006 ka qenë vit i parë kërë më kam shkuar në qatë botë. Isha deputeti Partisë Socialiste, i thiru nga zotë i Muedine, dhe u mlodhë kryesia e PD-së në atë kohë, në Sarandë, do nisëm për në qafë botë. Dhe, sigurisht unë s'postova, po në një mend do gjoj debatë. Edhe u afroa se vlezit e mi eshin, dhe shmu qa ka ndodhë. Ky Amos Dojaka, ishte sekretari i përgjithshëm atëherë, bërtiste me të madhe që qamët duhet shkonin në protestë qafë botë me flamurin grek. Sepse me një arsyetim të çuditshëm se ne do të bëshim, ishim kërkonin të bëshim shtetas grek. Ju hudhën gjithë në fyt, po i them me shuqësi shikoj tash, kjo është e pakuptueshme. Sepse ne edhe në Greqi kur të jemi, do jemi me flamur shqiptar. Me flamur shqiptar si komsi shqiptare dhe minoritet shqiptar në Greqi. Apo historira të tjera.
Në, ajo që është për të theksuar, është fakti që, po e përsëris prapë, donëm tashin në prag zgjedhjeve, në kohën kundër dhe në moment që ne miratuam rezolutën, të sponsorizuar nga opozita shqiptare, e cila me sa duhet të jetë në hall për të kapur ndaj vot qora, dhe sigurisht që kanë kuptuar vetëm forcën elektorale të PDU-s, por nuk kanë kuptuar organizimin ton elektoral, se sa të shtrirë ne jemi, jo vetëm tek shqiptarët e Çamrisë, por tek gjithë shqiptarët. Me qenë se jemi tek aliancat në hall dhe goditës poshtë brezit, po përdor fjalorin tuaj. Dukët se dhe hetijata dhe zëtë Berisha nuk ka qëndruar duar kryq. Ne ndjekim një insertit që ka të bëjë me koalicionin e PD-s me Megan dhe këthejmë sërish në studio. Sa po përfundon një takim me kryetarin dhe drejtues të tjerë të partisë Mega, parti e minoritetit grek dhe minoriteteve tjera në Shqipëri, me të cilën diskutuam gjërësisht për një aleancë elektorale, por dhe afatgjatë. Unë do të theksoj se mbetem shumë i impresionuar nga fakti se gjatë këtij takimi përfaqësuesit, drejtuesit dhe përfaqësuesit të partisë Mega nuk paraqiten kërkesa për karrige, por kërkesa që të gjitha që lidhen me liritë, me të drejtat, me jetën, me investimet, me infrastrukturën, me sigurinë, me të gjitha problematikat e minoritetit grek në Shqipëri. Vota e minoritarëve nuk ka qenë më në rrezik se në këtë periudhë, nga aleanca e pazarëve, aleanca e atë termi tjetër e kam përdor, po sot po dalim tek aleanca e pazarëve. Përpjekjet këmbgulëse dhe të sinqerta të partisë Mega për bashkimin e minoritetit etnik grek në një aleancë të qëndrueshme, natyrale dhe të suksesshme për vetë minoritetin grek nuk patën reflektim nga Partia e Bashkimit për të Drejtat e Njeriut. Në programin tonë ne kemi në plan të parë zgjidhjen e problemeve të minoritetit etnik grek dhe jo përfitimet personale nga ndarja e pushteteve. Gjetëm mirëkuptimin dhe mbështetjen e Partisë Demokratike dhe veçanërisht të kryeministrit zotit Sali Berisha. Ndaj edhe sot jemi pjesë e këtij koalicioni. Programi ynë janë kërkesat e minoritetit etnik grek dhe do përbëjnë boshtin e strategjisë politike të partisë minoriteti etnik grek për të ardhmen, e cila do ketë në parlamentin e ardhshëm përfaqësuesit e saj që do të dalin nga zgjedhjet e 23 qershorit. Zoti Idrizi, e njëta fotografi si ajo zotit Rama dhe zotit Meta me dy vëllezërit, apo ka, nuk kanë ngjashmëri? Që dy vëllezërit ngjan me këta dy, kjo është vërtet, po. Besoj nuk ka asnjë rast për të bërë një lloj paralizmi të tillë. Mega për mua nuk më thot gjë, pra nuk është më thot ndonjë dashi personazh, dashi parti, kurse Vendjedula ka qenë goxha i evidentuar. A ju shqetëson fakti që janë në një koalicion me ta? Po them pra, nuk na thot gjë kjo parti, nuk është se ka qenë një parti e madhe apo ekzistente apo e artikuluar kundra nesh, apo që ka thënë që nuk do të bënte koalicion me ne. Madje jo, madje unë zoti Stomami që në këtë studio nuk është shprehur pro në rast se ka dëshirë të bashkimi fizik ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, kur analistë shqiptare kundërshtojnë gjë të tillë. Po shumë mirë dhe unë besoj që minoritarët mirë, pra po flasim për dy gjëra ndryshme, për minoritar grek që jetojnë bashkë me ne në Shqipëri dhe përfaqësues motamo të qarqeve ultranacionaliste greke. Por me që këta e kanë bërë koalicion të premte me çpash, po tash po kuptoj pse ka ikë zoti Dule, pse ai për këtyre më duket. Të kalojmë në dy tre pyetje fundit që janë pyetje konkrete.
pse refuzuat për të bërë pjesë e qeverisë së zotit Berisha në këto moment kur u largua Lëvizja Socialiste për Integrim? Për të qenë koherent me atë që ishte betejë jonë themelore rezoluta. Në atë moment, madje kishim një paqërsi shumë të madhe, sepse ishim direkt mas disa momenteve që në komisionin e jashtëm artikulimi dhe qëndrimi i deputetëve, si të majorancës, ashtu dhe të opozitës, ishte jo vetëm paqartë, po i papranueshëm për ne. Kështu që nuk mund të konsideronim një moment të tillë. Cila ishte oferta e kryeministrit Berisha për proshirën e PDU-s në qeveri? Tashi, derisa janë gjëra të pa konkretizuara, besoj që kishte ofertë konkrete. Nuk kishte ofertë konkrete. Padyshim që kishte ofertë sepse mos harroni që ne kishim dhe kemi prej 4 vjetësh 2 vota në parlamentin shqiptar dhe nga pipamja e Alatëve. Si keni shkutuar tundimit për qenë ministër pak këto 3 vite? Po, e para e kam thënë gjithmonë. Dhe me 2 mandate, jo me 1. E kam thënë gjithmonë publikisht që unë nuk duhet të bëhesha. Zuhet isha ministër, jo se nuk e kemi kërkuar për PDU-n, por si parti që për herë të parë ishin parti parlamentare dhe mbi të gjitha kishim për çu përpara një agjend shumë të ngjeshur. Kthimin e çështjes çame nga një çështje sporadike. Për ta kthyer nga periferia në qendër, për ta kthyer partinë nga një parti çame në një parti kombëtare, për të bërë gjithë shqiptarët që ishin në përkrahje të çështjes çame, sigurisht që ishte një pozicion më i mirë qëse ne nuk të futshim me post ministrin në qeveri. Për sa i përket ofertës e këtij momenti, ka të bënte vetëm me këtë gjë që nuk kishim akoma një qartësi se çfarë do ndodhte me rezolutën dhe të gjithë energjitë tona ishin fokusuar, madem kutohet ato ditë, për mitingun e ditës ente që ne bëm para parlamentit shqiptar. Sa mandate pretendoni realisht të merrni në këto zgjedhje? Për të qenë shumë i drejtë për drejtë, edhe me këmbë në tokë, kam qenë gjithmonë me këmbë në tokë. Po dush hapni edhe ato që kam thënë para 11-s, 2011-s. Sigurisht që jo se thjesht do vetëm do ta konfirmoj unë, por në 5 qarqet ku ne kemi mbështetjen më të madhe, edhe për shkak të aleancës që zgjodhëm, e cila na i valutizon, na i valutizon në kuptimin edhe të maksimalizimit, por dora vetë këtë fjalë. Ka një perceptim se qamet janë të djathtë. Besoj që sot janë shpinë e tyre, as djathtë as të majtë, kësa rrallë po shpikin këta qamet e majtë, në 5 qarqet ne pa dyshim që vetëm për fajin tonë mund të ju mbasim 5 mandatet dhe ky kod na favorizon. Por, jemi të përgatitur dhe po punojmë, do të ishte gjë vërtet shumë e këndshme, jo vetëm për shtuar numrin e mandateve, por mbi të gjitha për shtuar gjeografinë e mandateve të PDU-s dhe mbështetjen për partinë tonë, do të tentojmë fort edhe në 2 qarqe. Unë për vete e kam shumë për zemër dhe në 2 qarqe tjera. Çfarë do konsideroni rezultat të mirë dhe çfarë rezultat të keq? Me sa mandate e konsideroni rezultat të mirë dhe me sa mandate e konsideroni dështim garantuar në këto zgjedhje? Rezultat të keq do ta quaj nëse do ngjeni vetëm me 3 mandate. Rezultat të mirë do ta 4 dhe sipër. Do ta quaj 4-5 mandate. Do besoj 5 apo më shumë mandate. Por, pyetja e fundit. Por që ta kuptoni më mirë këtë që po them jo ju e kam për auditore, mos harroni që Partia Përditësi dhe Integrim mori realisht 2 mandate në zgjedhjet e vitit 2009. Po. Do të thotë që me gjithë këtë punë që bërë me bashkimin e dy partive, me përvojën tashmë zgjedhore që kemi, me mbështetjen që kemi kudo, se kemi kaluar nga 15.000 vota në 65.000 vota, mande na lan 65.000 vota në zgjedhjet e kaluara. Pa dyshim që të dyja do t'i ruajm dhe unë prandaj kam vënë kandidaturën Tiranë dhe besoj që dhe 2 qarqet e tjera janë pothuajse varet nga ne, prandaj thash nga ne. Keni vendosur kandidaturën Tiranë.
Do të pranoni t'jeni në listën e PD-s në rast se ju ofrohet apo jo? E kam dëgjuar mediatikisht, mund t'jetë një opsion, por në momentin që do të bëjë zyrtar apo do të na afrohej nga Partia Demokratike, sigurisht është një oportunitet për kryetarët e partive. Mos harroni që me degërsinë e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste u hoqë edhe ajo mundësi që kryetarët e partive ta kishin në të gjitha qarqet. Do thotë që sepse kryetarët e partive duhet shkojnë të bëjnë fushat në të gjitha qarqet. Pra nga kjo anë janë në pozicion të pafavorshëm. Mund të ishte një mundësi e mirë, qetësuese do thoja, por dhe motivuese për një kryetar partie dhe vlen për ta vlerësuar kur kjo ofertë na vjen në mënyrë zyrtare apo konkrete. Ajo që ka unë vërtet... Ajo është përmëtuar një gjë e tillë gjatë negociatave? Jo. Ajo që unë vetë do të doja, dhe e kam thënë këtu e vitë për para që unë do kandidoj në Tiranë, pa e ditë se çfarë mund vinte në këtë pikë, do doja vërtet që të garoja dhe dilja deputet nga lista e partisë për Drejtësi Integrim dhe Unitet në qytetin e Tiranës. Pra edhe po më afruan, gjë e parë që i them, a mund të fusë në i tjetër? Kjo lista apo është shumë vetëm për kryetarët e partive. Në qoftë se është vetëm për kryetarët e partive dhe ndodh një ofertë të tillë, do ta vlerësoj atë. Do e pranonit, do ta vlerësoj, do e pranonit në një qark tjetër në Tiranë apo apo e keni kusht në Tiranë? Do ta vlerësoj bashkë me kryesinë e partisë Drejtësi për Integrim dhe Unitet, jo si një bonus, ne nuk e kemi kërkuar në negociata, po ja them shumë sinqerisht këtë gjë. Në asnjë rast nuk kam kërkuar gjë të tillë. Kemi kërkuar sigurisht që të bëhemi pjesë administrimit të procesit zgjedhor në 5 qarqet tona. Pa dyshim që ne do të afrojmë vota në gjithë Shqipërinë. Nuk e konsideroj këtë një dhuratë, asnjë nuk bën dhuratë sot. Do ta vlerësoj në momentin e duhur kur kjo ofertë të jetë direkte, të jetë e qartë. Zoti Idrizi, faleminderit. Faleminderit juve.